A pajtohesh me mua, që kur të ndaloj Sabit Geci, a i të pyet ty ndër të tjera, si arritet i të hysh në territorin serb për të marë trajtim mjekësor për vllajin? Kështu? Mirë edhe kjo, se përshëndet ndashta. Për me serbet, ka pas punë vetë, bashkëpunëtori serbëve është konë vetë Sabit Geci i kohët gjatë, dhe ata e kanë shupë i burgut Prizrenit Sabitin. Po, këtu, Sabiti mu më ka nëllë si adhuru si presidenti Trugova, pra, do i flasë edhe tri fjalit shkurta. Kur më kanë qitë me 20 maj në gjyqë në Kukës, akuza jem u konë, adhuru si presidenti Trugova, shokja me të Krasniqit që e vronë në Tiranë me 21 shtatorë, ndërsa Rugoves ja qitën bombat dyherë, edhe vloj Hakimerit që e vronë me 2/9/99, edhe shok i 7 vlozënive. Këtu katër akuza i kumë posë pej Sabit Geci me shkrim. Kukëzi është, gjykata a, urdhënoni. Pra, ti nuk mban mend që ti kështonë policisë e Uleksit, nëse të ka pyetur Sabit Geci si e qove vlajnë Mitrovic, këtë po thua? Që është të shkru në aty që kanë shkru policie u Leksit, unë e kumë thonë gjithmonë. Tona janë ato të vërteta, ama nuk po besoj që ka shkru sa Sabit Geci në qufë se është, janë tona rene, se është shpioni maj madhë, traktori maj madhë i dhevët në Balkan është Sabit Geci. Konstatuam që nuk keni marrë pjesë në varrimin e Abedin Rexhës Sandokanit. Pak pas vdekjes ti, ju keni shku në Kroaci, kështu? Nuk e di datën kur ka vdekaj, por unë kum shku dikon ka mesi 12 muaj. Okay. And you say that the reason you... Dhe ju thatë se arsyeja pse keni shku në Kroaci ka qenë për arsye ekonomike? S'kishte të bënte fare me faktin që njerëzit fillun me bo akuza lidhur me lidhjen tuaj, si që përintetonin ata, me vdekin Abedin Rexhës? Po, kja s'ka ndodhë atje, as nuk e kum dëgju për i kërkuj. O ato këtë tona për i dëgjej këtë të ju, atje kurja, edhe në vjekeq, që e nëzis në një ngrindje që nuk egzistan. Kjo spritet për jush, se si një të vërtet, a i nikon ju në Kosovë në herë, u lutëm. Okay. Witness, Dëshmitar, nuk po përpiqemi që të grindim me këtu, pra, është tjesht po përpiqem që të konstatoj nëse Sabit Geci ju ka bo apo jo pyetje lidhur me këtë. Unë ju falenderoj shumë që më jeni përgjigj pyetjeve. Në rregull, falenderoj shumë. Zoti kryetar, këtu mbaroj dhe pyetjet e mia.